Pritje po kërkojnë ulje në dolarit. Këta protestues irakian që umblodhën të premten në sheshen Tahrir të Bagdadit janë zemruar me rritjen e monedhës amerikane dhe uljen e vlerës së valutës vendore. Për këtë, ata kërkuan masat të mënjëhershme e qeveria irakiane. Protesta në rrugën e Irakut sot ka të bëj fillimisht me rritjen e dolarit, e cila ka ndikuar negativisht në jetën e irakianve. Kurzi këmbimit për dinarin irakian është rritur në rreth 1750 për dolar të ajntën, është këmbimin rrugor në disa pjesë të vendit, krahasuar me kursin zyrtar prej 1460 dinar për dolar. Ne qëndrojmë sot për të ruajtur vlerën e dinarit irakian dhe për të shpëtuar atë nga duartë e kontrabandistëve dhe tregtarëve jo patriot. Ky përkësimi dinarit vjen edhe pse rezervat valutore të Irakut janë në nivelin më të lartë historik, prej rreth 100 miliard dolarësh.